Kuksi kastriotit do të jetë ndeshja përmbyllëse e javës së 18 të kategorisë superiore. Veri lindore duke të kenë filluar kthesën pozitive pas një fillim sezoni me shumë luhatje. Tashmë në kampionat shkojnë në këtë takim pas tre fitoreve radhazi, me synimin për të vazhduar ngjitjen në tabelën e klasifikimit. Gjithsesi për trajnerin Josa, Kastrioti është një pengesë që duhet konsideruar. Gjithë ndeshjet janë të vështira. E kemi pa se çfarë ka ndodhur në kampionatin tonë në superiore gjatë kësaj periude, rezultatet të pa parashikueshme. Jemi fokusuar këtë ndeshje radhës që kemi ndeshjen me Kastriotin, një skuadër të cilën kam ndjek gjatë gjithë kohës që në ndeshjen e parë që kam bërë me Partizanin. Një skuadër shumë e fortë, një skuadër që vrapon mirë. Në tre fitoret e fundit Kuksi ka arritur të mund Apollonin, Bylisin dhe Skënderbeun, të gjitha skuadra që i ka poshtë vetes në klasifikim, ashtu si edhe Kastriotin. Po nga ana tjetër ekipi drejtuar nga Andreu vjen pas fitores së rëndësishme me Bylisin javën e shkuar.